Myftinia e lushjes me rastin e festës së bajramit është gjendur me ndihmat ushqimore në krah të familjeve në nevojë. Në bashkëpunim me shoqatën Katar Keriti, sot janë shpërndar ndihma ushqimore për 350 familje. Pakot ushqimore përmbajnë kryesisht ushqime bazë të shpërtës për familjet. Familjet kryesisht të jetimëve, por edhe familjet në nevojë kanë marrë ndihmat për të pasur një tryez më dinjitoze për festën e bajramit. Në bashkëpunim me shoqatën e Qatar Center, jemi këtu në qytetin e Lushnjës për shpërndarjen e ushqimeve dhe shportës Ramazanit tek 350 familje, ku pjesa e më e madhe përfshin jetimët dhe një pjesë e vogël janë në familjet nevojë. Faleminderit që nga ekrani juaj të çoj falënderimin tim special tek shoqata e Katarit për bashkëpunimin e frutshëm që kemi pasur në këto vite. Shoqata e Qatar Charity është një shoqatë ndërkombëtare që punon ndër vite në Shqipëri. Me qytetin e Lushnjës kemi vite që ne kontribuojmë. Sot do gjej rastin me qytetin e Lushnjës ta falënderoj për këtë bashkëpunim. Ne jemi sot me 350 familje, por që janë afër njerëzve në nevojë, pikërisht për muajin Ramazanit dhe njëkohësisht për festën e Fitr Bajramit. Gjej rastin të urojë të gjithë besimtarët kudo që janë gëzuar këtë fest, sepse na ndajnë shumë pak nga festa e Fitr Bajramit dhe lutem Zotin e Madhshëm që myftiu dhe safi i tij të jashtëpërdorimit mira për këtë bashkëpunim.